Në 300 ditët e qeverisjes së majt në librin e kontributeve janë shtuar 43.000 punonjës, që si pas kryeministrit Edi Rama përkthehen në vende të reja pune, një sektor që po shkon drejt formalizimit. Gjatë inaugurimit të një zyre të re pune në qytetin e Fierit, kryeministri ka deklaruar se në 7 zyrat e hapura deri tani në të gjithë vendin, janë kontaktuar mbi 22.000 punëdhënës, që kanë ofruar rreth 15.000 vende të lira pune. Ne do të vazhdojmë me formalizimin e punës, ashtu si punë do të vazhdojmë me hapjen e vendeve të reja të punës. Dhe sot, një shifër e tillë e pamendueshme deri përpara 300 ditësh, është prova se ne po krijojmë vende të reja pune, ne po i japim dinjitet për ditë më shumë njerëzve që jetojnë me punë, duke luftuar për ditë punën e zezë dhe sklavërinë. Këto zyra pune që shërbejnë si hallk lidhëse mes punëkërkuesit dhe punëdhënësit, sipas kreut të qeverisë, janë ngritur nga vetë sipërmarrësit dhe nga buxheti i shtetit nuk është shpenzuar as 100 darkë. Nga shërbimi i ofruar nga zyrat e reja të punës, është arritur të punësohen 9.000 vetë nga të gjitha nivelet e arsimit, duke filluar nga inxhinierët e deri tek fasonët. Gjatë qëndrimit në zonën Lushnjë-Fier, e konsideruar si zona me rëndësi strategjike për sektorin e bujqësisë, kryeministri Edi Rama së bashku me ministrin Edmond Panariti janë takuar me fermer dhe investitor në fushën e agroindustrisë. Në këtë takim u lidhen dhe kontratat fituese ata atyre fermerve që do të mbështeten me fonde nga qeveria. Hapim një faqe të re duke mos i shpërndar më parat e mbështetjes për bujqësinë, për lëmosha elektorale apo për mbajtje me hatër të klientelës partijake, por për të nxitur shembujt e suksesit. Në Lushnjë u firmosën 9 kontrata me investues, ku secili përfiton në bazë të kontratës 1.5 milion lekë.